Shtëpia e fëmijës Zyber Halluli këtu në kryqytet është pajisur me sala të reja kompjuterike. Pajisja me laboratore vjen në kuadër edhe të javës së inovacionit, ku ministrja Milena Harito e pranishme në përurim në salave të reja, tase fal laboratorve kompjuterik. Fëmijët do të kenë mundësi të zgjerojnë njohuritë e tyre në fushën e informatikës. Dëshira jonë është që gjithmonë e më shumë fëmijë të rinj të afrohen në këtë fushë, sepse këtu janë punët e të nesërmes, këtu janë punët e mirë paguara. Shoqëria jonë nuk ka zgjidhje tjetër përveç se të eci me hapin e kohës. Dhe unë e kam thënë shpesh, ne si qeveri inovacionin e kemi një nga motot tona kryesore. Ne duam që shoqëria jonë në përmjet inovacionit të kryojmë më shumë siguri dhe të kryojmë progres, por e kemi moto edhe sepse është e domosdoshme. Pajisjet kompjuterike të instaluara në shtëpinë e fëmijës Zyber Halluli janë certifikuar nga pasaporta europiane iPass, e cila ju jep mundësi fëmijëve të kësaj qendre që të certifikojnë aftësitë e tyre informatike.